Hani një portokall në mëngjes dhe i thoni lam të mirë këtyre problemeve. Portokalli është agrumaja më e preferuar për miliona njerëz në botë. Një komponent perfekt për ëmbëlsira, për aftësinë, portokalli është plot me shi dhe mbi të gjitha ka vlera të mira për organizmin. Ekspertët thonë se portokalli duhet të hahet çdo ditë dhe do t'i ofrojë organizmit tuaj këto përfitime. Sy të shëndetshëm dhe shikim të mprehtë. Portokalli përmban vitaminën C dhe vitaminën A shumë të rëndësishme për të mbrojtur sytë tuaj dhe mungesa e vitaminës A mund të shkaktojë një numër të madh të problemeve. Kjo agrume përmban flavonoide që ulin rrezikun e ishemisë. Portokalli është një ndihmës shumë i mirë për oreksin falë fibrave që përmban. Portokalli është i mirë kundër radikaleve të lira. Lëkura do të jetë më e shëndetshme falë vitaminës C dhe vitaminës A, të cilat ndihmojnë në rigjenerimin e saj. Vitamina C tek portokalli është e rëndësishme për rritjen dhe rikuperimin e indeve dhe vitamina C shëron plagët duke ndihmuar kështu edhe në përthithjen më të mirë të mineraleve nga trupi.